Vetëm pak javë më parë, Qeveria Shqiptare pranoi të miratoj me një vendim hartën e re gjyqësore propozuar nga Këshilli Lartë Gjyqësor, shkrirën e plot 18 gjykatave, por e një sistemi të ri, I cili ka sfida, ka pikpyetje, por do duhet nisë edhe aplikimi në terren. Harta regjyqësore fillon efektet e saj duke filluar me gjykatën e Apelit përgjithshëm Tiranë me datë 1 shkurt. Nga ana e Këshillit Lartë Gjyqësor me miratimin e vendimit të Këshillit Ministrave është ngritur një grup pune I përbashkët me të gjithë aktorët që ndikojnë drejt për drejt në zbatimin e hartës së regjyqësore ku përfshihet Këshilli Lartë Gjyqësor, prokurori përgjithshëm dhe Ministria e Drejtësisë. Grupi I punës ka më së një muaj që ka filluar punën dhe po punon intensivisht për ditë lidhur me hartimin e projektakteve të nevojshme që do të na lejojnë pjesën e zbatimit në mënyrë sa më eficiente dhe sa më pak kosto për hartën gjyqësore. Ndalur te godina që do të përdorë apeli vetëm që mbetet në shkallë republike, Naureda Llagami, në intervistën për ReportTv, sqaroi se presin nga qeveria një përgjigje për ndërtimin e saj. Duhet kuptojmë që për shkak vettingut ne nuk e kemi të gjithë numrin që duhet të ketë apeli I përgjithshëm I Tiranës, që është 78 veta. Pra ne do kemi një numër rreth 25-26 veta të gjyqtarëve dhe ne po krijojmë premisat të paktën që me një shkurt të kenë mundësi që të gjithë gjyqtarët që do jenë aty dhe stafi ndihmës të kenë kushtet minimale për të vijuar punën e tyre dhe për mos kemi asnjë pengesë në shqyrtimin e çështjeve. Pra provizorisht do të jetë e njëjta godinë. Do të jetë e njëjta godinë. Në fakt e kemi kërkuar qeverisë, por nga ana tjetër po marrim masat urgjente që të adaptohen këto ambiente për prurjet e reja që do kenë. Ndërkohë, ajo që është shumë e rëndësishme është që ne kemi përfshirë në buxhetin e 2023-shit patjetër një godinë të re apeli. Sa I përket kostos ekonomike të gjyqtarëve që do transferohen për të gjykuar në apelin e Tiranës, Llagami sqaroi se ata do duhet ta përballojnë jetesën me pagën që marrin. Funksioni I gjyqtarit është I këtill që ai punon aty ku ka nevojë sistemi. Dhe në të gjithë këtë pjesën ku ka nevojë sistemi, Këshilli nuk mban përsipër të paguaj, le të themi, shtëpinë apo është brenda pjesës së rrogës. Ajo që Këshilli mban përsipër është I jep të drejtë kur ato punojnë mbi 3 vjet në sistem, ti ofroj banesën përmes një kredie me kushte shumë lehtësuese. Qeveria Shqiptare ka miratuar hartën e re gjyqësore, e cila shkrin 18 gjykata në rang vendi dhe duke nisur zbatimin me faza nga shkurti I vitit 2023. Këshilli Lartë Gjyqësor prezantoi edhe projektin pilot të njoftimeve digjitale ndaj palëve dhe avokatëve, duke nisur nga gjykata e Tiranës, duke eliminuar fletë-thirrjet me postë. Ajo që ne synojmë sot përmes pilotimit të këtij projekti, digitalizimin e njoftimit, që ta marrë njoftimin në kohë reale, pa diskutim që do ketë një impakt të drejtë për drejtë pikërisht për ato çështje që ne kemi sot problem që janë njoftimet.